Recetën e sotme jam e sigurt që do ta pëlqeni shumë. Donas të mbushura me Nutella, të buta pambuk me aromë fantastike. Vazhdojmë me përgatitjen. Në një tas do të hedhim një gotë qumësht të ngrohtë, rreth 200 ml. Më pas do të hedhim 60 gram gjalpë të shkryr, një vezë, dy lugë sheqer dhe 5 gram maja. Gjithashtu do të hedhim pak fare kripë. Do të përziejmë mirë të gjithë përbërësit derisa maja të jetë tretur plotësisht. Më pas do të hedhim 4 gota miell, rreth 600-650 gram. Miellin do ta hedhim gradualisht. Brumin do ta ngjeshim mirë me duar për disa minuta. Duhet të jetë një brum jo i fortë, siç edhe shihet në video. Do ta lejmë të pushojë për rreth një orë, derisa masa të dyfishohet. Brumin do ta ndajmë në 12 pjesë dhe do të formojnë 12 topa të vegjël. Me ndihmën e një oklaj ose edhe me dorë do të hapim një petë të vogël, ku në mes do të vendosim Nutella. Unë kam vendosur Nutella në fakt, por mund vendosni edhe reçel, çfarë do lloj reçeli që të dëshironi. E mbyllim mirë dhe i japim formë të rrumbullakët. Në këtë mënyrë do të vazhdojmë me gjithë brumin. Pasi i kemi përfunduar, do t'i lejmë të pushojnë për rreth 20 minuta. Do të marrim një të verdh vezë, një lugë qumësht dhe do t'i përziejmë bashkë. Më pas, me këtë mas do t'i lyejmë të gjithë pogaçet. Do t'i pjekim në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Pasi janë pjekur, do t'i lëmë të ftohen për pak minuta dhe më pas do t'i lyejmë të gjitha sipër me mjalt dhe pas mjaltit me arë kokosi. Kjo është sipas dëshirës, nëse nuk e pëlqeni
Në këtë mënyrë mund edhe mos t'i lyni, shumë të mira janë edhe ashtu pa i lyer me mjaltë dhe me ark kokosi. Do të veprojmë njësoj me të gjitha. Unë për dekor i kam vendosur dhe pak Nutella sipër. Shija është fantastike. Nëse i provoni, ju bëftë mirë. Dhe nëse video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit.